Jemi këtu sërish në studio, do flasim për një temë që prek edhe shqiptarët e përmendën pak më parë me kolegët Koseta Turishta, prek edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi Shtetet Anëtare të Bashkimit Evropian po bëhen gati që në vitin 2024 të kenë gati sistemin ETS, sipas të cilit do duhet që për të udhëtuar të plotësojmë një formular e të paguajmë 7 euro. Dhe për të folur për këtë temë, kam kënaqësinë të kem në studio ekspertën gjyqësore, zonjën Anila Reshta. Zonja Reshta, kënaqësi të kem në studio. Faleminderit shumë që erdhët. Kënaqësia është gjithë ime dhe unë kisha shumë ëndër që të takoja nganjëherë nga afër. Shumë faleminderit. Faleminderit. Okej, ndiqim pak materialin që flet për ETS dhe do kthehemi për diskutuar me zonjën Reshta lidhur me çfarë po bën Greqia. Të gjithë udhëtarët së shpejti nuk do të mund të hyjnë në vende si Greqia, Spanja, Franca dhe Portugalia pa leje udhëtimi. Skema e re, quajtur Sistemi Evropian i Informacionit dhe Autorizimit të Udhëtimit, ETS, do të thotë se shumica e turistëve do të duhet të blejë një leje udhëtimi për t'u lejuar të hyjnë në BE. Leja do të kushtojë edhe 7 euro për ata mbi moshën 18 vjeç. Është një sistem tërësisht elektronik që lejon autoritetet të mbajnë gjurmët e vizitorëve nga vendet që nuk kanë nevojë për vizë për të hyrë në zonën Schengen. Shtetasit nga 62 vende, përfshirë Shqipërinë, SBA, Kanada apo Australi, do të duhet të përdorin ETS. Pra, të gjithë shtetasit shqiptar gëzojnë të drejtën të aplikojnë për këtë sistem, sepse Shqipëria është do të vijojë të jetë një vend pa vizë për BE. Autorizimi ETS nuk është një vizë, por thjesht do të kërkohet që të merrni një autorizim nëpërmjet tij para udhëtimit. Përmes saj, aplikantët mund të qëndrojnë në Europë për një maksimum prej 90 ditësh. ETS është e vlefshme për 3 vite dhe gjatë kësaj kohe mund të udhëtoni në Europë disa herë. Ndërsa shumica e turistëve nuk kanë nevojë të aplikojnë për një vizë, ETS do të bëjë që çdo aplikant i nënshtrohet një kontrolli të detajuar. Udhëzimi zyrtar i BE-s thotë se ETS do të funksionojë në të njëjtën mënyrë si ESTA amerikane. Udhëtimi ETS është vendosur të prezantohet në vitin 2024, pasi fillimisht u planifikua për vitin 2022. Vonesa ishte për shkak të infrastrukturës së udhëtimit, që kërkonte kohë për t'u përditësuar. Ju do të mund të aplikoni për dokumentin e udhëtimit në internet, kur skema të nisë funksionimin vitin e ardhshëm dhe duhet të paraqitet me mbritjen e destinacionin tuaj. Ju mund t'ju mohojë një ETS nëse jepni informacion të gabuar në aplikim, po udhëtoni nga një zonë që mund t'jetë e rrezikshme për shëndetin publik dhe nëse jeni një kriminal i dënuar ose në një listë vëzhgimi udhëtimi. Gjatë procesit të aplikimit do t'ju duhet të përgjigjeni pyetjeve në lidhje me punësimin, adresën, udhëtimet e mëparshme dhe të dhënat mjekësore. Atëherë zonja Reshta, Greqia po përgatitet për zbatimin e ETS. Çfarë është gjithë ky sistem dhe si po pritet në Greqi përgatitja, çfarë mundot? ETS është një sistem i cili kryesisht kap vendet e para të pritjes e migrantëve dhe po pritet me kënaqësi sepse sigurisht që Evropa gjithnjë më tepër po merr masa sublime me një organizim total dhe në bashkësi në union të plot për të kontrolluar tashmë personat që në këtë 30 vjeçar kanë patur një lëvizje të lirë të pakontrolluar, pa arsye me arsye dhe për vepra të ndryshme penale drejt Evropës. Të jemi të sigurt që ky sistem ETIAS dhe ky lloj autorizimi për të udhëtuar në Evropë i jep mundësi më të mëdhaja njerëzve që nuk kanë absolutisht asnjë problem në jetën e tyre, as për të shqetësuar, as për të mërzitur. Siç është normalisht, asgjë. Do kenë asnjë pengesë. Është një asnjë lloj dhe pritet që 97% të kërkesave për të udhëtuar të aprovohen. 3% është më së njohur nga të gjithë ne, sepse punoni në televizion dhe lajmet i keni të përditshme. 3% e njerëzve që lëvizin dhe janë me dënime penale ose me urdhër arresti, ndërkombëtar, urdhër kërkimi, sigurisht që duhet kufizohen që të mos kthehen vendet e huaja në vende për të kryer vepra penale të rënda. Po në Greqi tani sipër pritet, është kjo pjesa që u that për kalimin e palishëm të kufirit, që vinë persona me precedent kriminal, porta e hyrës e emigrantëve, padyshim ato emigrantët nuk do plotësojnë ETS, do vinë në mënyrë ilegale sërish ose do vinë duke kaluar kufirin, por nuk do plotësojnë ETS. Sigurisht ETS është në radhë të parë për të lehtësuar. Do të thonë jemi akoma në sistemin e vizave dhe vulës në kufi. ETS vjen ta çlirojë dhe të zhbllokojë kufit. Pra ti si një njerëz shumë korrekt dhe shumë absolut në shoqëri, ke të drejtë lëvizësh shumë më lehtë dhe shumë më mirë dhe shumë më kollaj në kufi dhe të mos kesh atë sistem pritje për të kontrolluar nga autoriteti policor kufitar. Kjo vjen për të lehtësuar njerëzit që janë shumë të rregullt dhe korrekt. Tani, për sa i përket personave që folëm, ajo 3% siç e llogarit vetë Komisioni Evropian, sigurisht që nuk mund të themi se në mënyrë automatike do mbyllet gjithçka, ata nuk do kalojnë kufit, nuk do gjejnë mënyra, por ama e industria e prodhimit të vulave falcut, pasaportave falcut dhe të gjitha këtyre do të përkufizohet deri në minimizim total. Mund dalë edhe falsifikimi i ETS-it?
Se kjo është për batutë. Gjithmonë e gjen anën aktivitet grupe kriminale ato gjumojnë. Shiko, krimi do t'i paraprijë gjithmonë në polici, shërbimeve sekrete shtetërore dhe një truri që mendon pozitivisht. Kur thonë që krimi i paraprinë policisë, sot tjetër i masi ka mundësi, ma policia mendon thot për ruajtjen e qetësisë, për të mirën e qytetarit. Policia nuk mendon se si të vjedhë qytetarin, kështu që sigurisht krimi është gjithmonë. Pra, thënë më thjesht, nuk do ketë asgjë të re për qytetarët normal që udhtojnë në Greqi, në vendeve të Evropës, plasim gjithmonë për shqiptarët. Që udhtojnë, mjafton do bëjnë të aplikimin online, do paguajnë 7 euro, do kanë për 2 vjet, 3 vjet, nuk e di sa është. 3 vjet. 3 vjet. Pra për 3 vjet do paguajnë 7 euro. Zëre se nuk kanë pirë një kafe në një ditë dhe për 3 vjet e kanë sigurt. Absolutisht asgjë, por kanë bërë vetëm një herë, vetëm një herë në 3 vjet, nuk do bëhet gjithmonë. Vetëm një herë në 3 vjet. Jo, por ka të drejtën që të qarkulloj shumë lirshëm sepse me marrjen e këtij autorizimi edhe përpara autoriteteve të shtetit të huaj, ka të drejtën e një lëvizje shumë të kollajshme dhe të vinë në komunikim për çdo lloj arsye, ndërsa kur kishim vetëm vulën e kufirit me pasaportë të huaj, mos harojmë që ky dokument do jetë dhe në anglisht. Ndërsa kur kishim pasaportë shqiptare me vulë greke, kuptohet që tjetri fillonte mendonte dhe autoriteti huaj. Ndërsa tani nuk kemi absolutisht. Pra, për ta bërë më thjesht, unë do udhtoj në Greqi në vitin 2024, do të plotësoj ETIAS-in, që do them do shkoj në Greqi. Po. Tani për 3 vjet mund të udhtoj, nuk kam nevojë plotësoj më ETIAS. Në momentin që aprovohet autorizimi juaj për lëvizje dhe udhtime drejt Evropës, nuk ka absolutisht asnjë lloj problemi. Pra, bëjmë një herë në 3 vjet, pra. Ndoshta edhe nuk s'ka don ajo datë. Hë për hë, me që është një operacion pilot dhe tepër i vonuar në bazë të datave që e kishin për 2021-2022. Megjithatë, është një operacion pilot që e sigurt në prakticitetin e tij do të zgjidhë probleme. Jemi real, sepse këto janë shkresat. Dhe ideja dhe dëshira e autoriteteve. Në prakticitet mund të nxjerrë pengesa, le të jemi të gatshëm, të cilat, nuk e di, botova një artikull që jap edhe sajdin në të cilin çdo qytetar, i cili ndjehet i padrejtësuar nga ky sistem, ka të drejtë online të komunikoj nëpërmjet një sajdi të veçantë dhe thotë jam qytetar shtetas shqiptar, jam penguar pa asnjë lloj arsye. Kjo nuk ekziston. Po, okay. Të me një hershme, në qo se i vjen një refuzim i ETIAS-it, dhe a i ndjehet me të vërtet që nuk ka asë një arsye, komunikon online me telefona komunikimi, ka telefona komunikimi, ka dhe sajt në të cilën a i mund të shkruaj me një herë, dhe të thotë që kjo është e pa logikshme, nuk kjo në asë një nga kategoritë që parashikohet për të mos hyrë në Evropë. Po, autoritete greke ka nisur përgatitjet për zbatimin e kësaj, edhe pse është një gjë që është nga Bashkimi Evropian, një gjithë BE-s, por autoritetet greke? Shiko, autoritetet greke sigurisht sepse janë territor Schengen, por të mos harojmë që Greqia problemin nuk e ka për ata që hyn tregut. Po, ai është problem. Në qoftë se do pyesësh një oficer policor grek dhe do thuash kush është populli më i madh në botë, ti do përgjigjesh gjithmonë Kina. Dhe ai do thotë është Shqipëria. Sepse nga hyrje dalit dhe ato, mua dhe Shqipëria. Shqiptarët, po. Pra ata janë mësuar me hyrje dalit, pak a shumë na njohin edhe sepse kalojmë në pika doganore. Problemi i Greqisë është mënyra si do trajtohet hyrja e palishme, pra nga malet, trafiqet e këto. Nuk është e ETIAS. Greqia në proporcion me shtetet evropiane, është ai shtet nga i cili ka kaluar komplet Shqipëria. Do me thënë, mira po keq, ne në sistemin grek jemi gjithë të regjistruar. Nuk besoj se ka njëri që s'ka kaluar në, mund tjetë në një madhor i moshës 4. Pra ne kemi kaluar, jemi të regjistruar, jemi të filmuar, dhe Greqia këte e ka, besoj, e ka të domosdoshme ka më tepër Evropa perëndimore që nuk di të trajtoj personat e vendeve treta. E kuptoj, se sa Greqia ka probleme vetë. Kufizohet. E kuptoj, por duke ndalur tek ajo që tha tek kalimi palishëm, emigrimi palishëm që vjen nga Greqia, emigrantët që vijnë nga deti, nga vendet e treta, nga vendet e luftës, çfarë do ndodh me këtë fenomen? Është zbehur ka sërish emigrantët që vijnë nga vendet e luftës në Greqi? Sigurisht që ka emigrantë dhe ngjarje, do të thënë, mund të përkufizohet në periudha të caktuara kur shpërsohen dhe jepen urdhra supreme për të qenë më në gatishmëri. Por kuptohet që kjo vazhdon dhe trajtimi i kësaj situate për hyrjet e personave të palishëm në tokat e para që quhen Schengen, që shkelin në Greqi, kuptohet që do një trajtim evropian në bashkësi me këto vende, sepse në fund të fundit Greqia është porta pritse, por vendet që ata ndërrojnë të shkojnë, ata nuk rrinë në Greqi. Synojnë vendet me nivele më të lartë ekonomike. 2%, po themi 2% e atyre qëndrojnë në Greqi, të tjerët ikin Gjermani, Francë, duke dëgjuar që niveli i tyre ekonomik është shumë i lartë dhe dëshirojnë të shkojnë atje sepse ka dhe industri. Po. Më të zhvilluar sesa turizmi që është industria bazë e Greqisë. Kështu që këto fenomene
do vazhdojnë, por mënyra se si Evropa është ulur tashmë në një oval table, si që jemi ulur dhe ne të dy në këtë moment, është shumë serioze, shumë organizuar dhe shumë preokupuar. Pra, po thonë që Evropa po e merë seriozisht. Të mos harojmë që Evropa ka 20 vjet që nuk është marrë fare me këtë problem. Dhe e trajton të hyrjen e emigrantit të huaj, të refugjatit, se ka ndryshim emigranti me refugjatit, e ka ndryshim, kur e mirëpriste dhe jepte ndihmën e parë, qoftë shëndetësore, qoftë për higjienë, qoftë për ushqim, për strehim, besonte se kjo është ndihma që mund të jepte. Harronte vetë që ata vinin familje, me fëmijë, me fëmijë që duan të shkojnë në shkolla, por se nuk dinë gjuhën, me familje që duan të strehohen dhe tjerë tjerë. Pra, gjithë Evropa kujtonte se kjo mikpritje është mjaftueshme. Tani ka kuptuar që këta njerëz të ngujuar në shtetet tona, mirë apo keq kemi diferencime të mëdhaja ideore dhe mënyrën si shkojmë në shoqëri, kulturore, mënyra kultura e punës për shkak të nuk është që gratë e tyre të punojnë. Atëherë lind pyetja, një familje nga e cila do punojë vetëm njëri, sa e mjaftueshme do jetë, me çfarë do rrojë? Se ne si shtetas shqiptar nuk kemi asnjë problem, ne kemi punuar që në 9 vjetën në shtëpi dhe jemi ai që jemi shtet evropian dhe pik. Me që përmend punën të shqiptarëve. Do ndalen pak tek pensionat. Ajo është plaga më e madhe që ka. Pse duhet të mërojmë plag diçka që nuk ka dalë asnjë urdhër, asnjë dekret shtetëror që do të mbaroj? Jo, çfarë po bëhet? Ku janë negociatat? Jo. Them plaga për ata që punojnë, kanë jetuar në Shqipëri. Shqetësimi, ne ta e mërojmë shqetësimi. E korrigjoj, shqetësimi që kanë shqiptarët. Sepse plag do të thotë e mora përgjigje negative, më shkaktoi dhimbje. Lapsusim. Jo, e pranojë, nuk ka problem, një gabojnë. Nuk e them gjallë më për ju, sepse kam respekt absolut, e them më tepër për ato që ka dëgjohen. Shqetësimi për shqiptarët, si po shkojnë? Shqetësimi për pension. Se po përfitoj nga rasti që kam tu dhe të pyetëse për këto gjëra që kanë interes ndoshta më të madh se Etiasi, që është një gjë më shumë vlerë, kurse pensioni ka më shumë interes, besoj. Po, pensioni është një shqetësim real. Nga të gjitha shtetet shqiptare që të paktën kontaktojnë nëpërmjet zyrtimeve dhe nuk janë të pakt, ata që në të vërtetë janë futur, sidomos që në fillim me siguracione, në këtë moment gëzojnë të drejta të plota, me pensione të plota, një çift të fundit që takova kur erdhi për vizitë të zoti Peleshi në Selanik, bashkëshorti merrte 800 euro, bashkëshorta merrte 700 euro, deklaronin të lumtur, kishin ndërtuar dhe shpinë e tyre, pra nuk ka asnjë problem. Por të jeni të bindur që ajo që po më pyesni ka të bëjë me ata persona që kanë punuar në të zezë. Ky është gjithmonë ajo që çfarë do bëhet me këta. Atëherë le të jemi real. Të dyja palët në momentin që këta kanë punuar në të zezë dhe shteti ka patur njëri të punësuar dhe të qetë, se ai që punon dhe ka të ardhur është person i qetë. Dhe është një person i këndshëm në shoqëri. E kishte fitë mendjen, është i këndshëm, por dhe i levardiste dhe shtetit. I levardiste, por dhe pala tjetër ka marr parat dhe ka rritur mirë, sepse kanë qenë para të zeza, nuk kanë qenë të dukshme. E para, e dyta, versioni ndërshtetror. Versioni ndërshtetror ka qenë që kur emigranti punonte dhe i bite këto lekë në Shqipëri, po të kënaqur, pra kemi tre palë të kënaqura. Shteti nam, shtetin pritës dhe individin. Vjen tani problemi i pensionit. Nuk ka asnjë shtet serioz në botë, dhe shtet demokratik, që të lejoj një njeri, i cili ka bler dhe pron, dhe ti thotë, unë nuk do t'ja pension. Unë e di që ti ke bler pron dhe ta kam legalizuar, por ama, unë nuk do t'ja pas një lek, sepse a i do taksën e pronës. Taks korenti, pra le t'jemi real që, kur themi pension, dhe nëse në këtë moment nuk kemi skemat të përcaktuara në tavolin që ti përmëndim një, dy dhe ligjin për katës, të jeni të bindur që as kush, me një qëndrim kaq të gjatë në një shtet, qoftë edhe me statusin e shtëpiakes, sepse në Greqi, është dhe statu, edhe si kur të deklarosh që nuk kam punuar kur, se ke punuar në të zez, nuk e asë një dënim për momenti se si e kapur diku në një pronar, atëre vetëm me statusin e ndimës shtëpijakes, e bashkëshortit, me tre fëmi, me dy fëmi, me një fëmi, ti ke të drejtë marrësh një pension minimal. Që është në vlerë atë? Kjo është, flasje për në minimal. Është pensioni minimal që jepen për gjitha ta që nuk kanë punuar. Është në vlerën e? Ka një ndryshim kohët e fundit, po e zëmë se është 420 euro. Dhe vëmë shumë pikpytje që të mos orientojmë gabimisht njërës. Ka një nivel pensioni bazë që i marrin të gjithë njërësit kënë përnuar si jo, dhe pas e sa i filon, por ndimës shtëpjakja, ose ajo që ka qenë vetëm në shtëpi dhe ka ndimuar familje, edhe ajo ka diçka. Jam e sigur që pensionet do të zhiden si çështje, por puna e jonë është se kemi shumë skema. Kemi ardhje në Greqi, kemi ikje nga Greqia, kemi këthim në Shqipëri, kemi vajtje në Gjermani, kemi pun në Shqipëri,
kemi vite punë në Shqipëri. Pra, është një skemë. Problemi është pra, ato duhet... që kanë për shkakun 10 vite punë në Shqipëri dhe 20 vite punë në Greqi, po, që të bashkohen. Do të pra, që të ketë po. një skemë që të bashkohen, përfitojnë. Këtu hyn kontrata ndërshtetërore, sepse kur ata do të thonë të lutem pranoni se këta njerëz kanë ardhur në 91-shin dhe të gjithë kanë qenë mbi 30 vjet, nuk vinin fëmijë atë. Po, dhe minimumi kanë 10 vite punë, 8 vite punës. Nuk ka vite, dhe në qoftë se do pranohen edhe vitet e punës në Shqipëri që detyrimisht edhe tani kanë filluar pranohen, atëherë do dalim në atë moshë, në atë periudhë moshe që të jep të drejtë në pensionar. Unë kam shumë besim se gjithçka do zgjidhet. Të shpresojmë, të qëndrojmë në fakte të cilat nuk përmenden shumë nga televizorët. Kur tjetri ka pron, nuk mund t'i thuash nuk do t'jap, sepse ai gjysmë natyrë do ta rikthejë te shteti me taksa. Patjetër. Kështu që prona është televizori, janë të gjitha taksa që kalojnë. Kështu që do t'i japi diçka dhe do t'i ngjelë diçka. Patjetër. Zonja Erisa duan dalën në fund kësaj bisede tek turizmi për ta bërë disi më soft tema, edhe pse në fakt nuk është për soft, sepse Greqia përjetoi javë të vështira dhe vijon ende të ketë zona në zjarr, po si ka qenë ky fillim gushti, fund koriku për Greqinë dhe për turizmin, sepse pam skenat në Rodos, në Chios, në Korfu, që i kishin përballë, që dukeshin nga Saranda, por dhe shumë zona tjera të Greqisë sërish nga zjarri. Po, atëre, kjo është një ver tepër e nxehtë dhe një ver jashtëzakonisht dëmtuese për ishujet që përmendët dhe për gjithë ekonominë greke, sepse nga Rodos po. Jep në shtet 10% të 100% të të ardhurave të turizmit. 10% vjen vetëm nga Rodos? 10% vetëm Rodos. Oh. Prandaj, impenjimi i shtetit dhe ku shteti impenjohet për të trajtuar një situatë jashtëzakonshme në mënyrën se si e trajtoi qeveria Mitsotakis çështjen, rezultatet janë gjithmonë pozitive. Pse? Organizimi dhe moshumbja e asnjë lloj jete bëri që këta turistikin me të vërtet me panikut dhe frikës dhe për jetën. Është normale. Por organizimi ishte, mikpritja ishte, ushqimi, strehimi, mirëmbajtja dhe gjithçka ishin ofruar, sikundër patë edhe në përfilmime, populli që kishte dalë dhe u hapën shtëpi, dyer, shoferët e taksive, e falas transportonin njerëz, domethënë u impenjuan për të shpëtuar emrin e ishujve. U impenjuan gjithë shoqëria, gjithë organizmi shtetëror, por dhe kryesisht populli. Ç'bëri kjo? Kjo la një opinion shumë pozitiv. Dhe shumë nga ata, duke mbajtur në mend këtë mikpritje, dhe mbasi kalojnë ditët, kalon dhe tronditja, koha është shërusi më i mirë, mjeku më i mirë i njerëzit, ata sigurisht që siç deklaruan edhe në shtetet e tyre, në shtëpinë e tyre, do të rikthehen në këtë vend për të ndihmuar tashmë ekonomisht rënimin ekonomik. Zoti Mitsotakis komunikoi që të gjithë ata turistë që u larguan në këtë lloj situate emergjente, do të kenë një javë pushim në Rodos dhe këto do t'i mbuloj, të gjitha shpenzimet do t'i mbuloj shteti grek. Pra një javë pushime falas për gjithë ata që u larguan. Një javë pushime falas. Okej, shumë mirë. Por zona, le të themi, është ndikuar për dyshim ekonomia e Greqisë nga këto zjarre, apo ka filluar të jetë normalitet tashmë në gusht, diçka është në rregull, apo ka sërisht? Është shumë e dhimbshme të themi që jemi në dorë të madhit për sa i përket ndryshimeve klimatike. Jemi në dorë edhe të njerëzve, se zjarret shumica vijnë nga rutinë shumë e që vijnë nga njerëz papërgjeshëm. Po, stafi i ekspertëve të shkatrimeve masive të natyrës deklaroi që këtej etutje do të japin raporte të tyre të ekspertëve në shtet dhe shteti tha duhet i detyruar, nuk përmendën ti pranoj, siç është në rastin do të jeti detyruar thëm që në të gjitha hartat e pyjeve të bëhen rrugët për kace, të ketë harta termike, të ketë roje, të ketë gjithçka, dhe nëse shteti nuk na dëgjon kësaj radhe, tha, ne nuk jemi më fajtor. Ne jemi specializuar që të mbrojmë pasurinë kombëtare, oksigjenin e një populli që janë pemët, që dogjën mijëra e mijëra hektar, kështu që besojmë se kjo përvojë kaq e dhimbshme, se ishte përvojë e dhimbshme të dëgjojnë prona, pyet, kafsh, 2500 kafsh, besoj se do të jetë një trokitje. Po, nga gjithçka nxirr. Po. Por me që po shkojmë thonë që vera tjetër duhet, me kismet thon, do jetë akoma më nxehtë. Thonë këtë thonë, këtë si patut që kjo do jetë vera më e freskët që ne jetojmë. Jo, është reale, kjo që jetojmë është vera më e freskët. Po vera çfarë duhet presim? Atëra ajo që lind si detyrë para gjitha shteteve, dikur e kishim si tem life and style, po flasim për tani e kuptuam çfarë do të thotë që globi po nxehet, zjarret shpërthejnë kudo, nuk ka ujë dhe gjithçka. Besoj se të gjitha qeveritë tashme kanë prioritet dhe krijimi i një ministrie të veçantë
për atmosferën, ambientin, klimën, besoj se kjo në krimin e një organizmi trishtetror tregon sa i impenjim zyrtar ka shteti për këto. Shqipëria si po ju duket? Jeni kthyer këtu për pushime, si po duket Shqipëria? Shqipërinë e shijoj shumë në gusht. Rrugët janë bosh, pa trafik. Okay, po. Është një mrekulli e veçantë, në për lokale të shërbejnë më në fund, sepse në shtator që vinë VIP emra dhe ato do jesh e fundit në radhë për të dhënë një kafe në një vend të preferuar me një pamje nga Tirana. Si më duk Shqipëria? Do qëndroni për pushime këtu, po. Për pushimet e ti bëjnë Shqipëri. Okay, shumë. Keni gjetur vendin? Urdhra? Keni gjetur vendin apo do jeni në lëvizje? E thash të shkoj në dy vende kësaj. E para un vizitoj gjithmonë Tushemishtin. Në rregull. Po është një vend që qetësohesh. Dhe adhuroj dhe shkoj historikisht atje. Kuptohet që Saranda është një nostalgji e pakaluar dhe Gjirokastra, qyteti im i dashur dhe i pavdekshëm në zemrën time, gjithmonë. Do vetëm të bëj një tur të thjeshtë dhe jo më në diell, sepse ajo përvojë që kalova 2-3 ditë në plazh këtë vit ishte e dhimbshme. Deti ishte përvalues. Nuk ndjeva asnjë lloj freskie dhe asnjë lloj. Asnjë nuk ne e di. Po si po duke Shqipëria? Shqipëria. Krahasuar, keni një vit parë, apo jo? Gjithmonë në gusht. Jo, vi shumë herë, shumë shpesh, ishte viti i parë për arsye shëndetësore që nuk erdha 7 muaj. Si më duk? Në Shqipëri, ajo që të pëlqen është që njerëzit janë vetë administratorë. Do me thënë, në vëndet e ndryshme të botës, do shikosh edhe nga shikimi dhe nga qëndrimi, janë njërës të varur direkt nga shteti me cilat me telefonata, e-mail dhe mesaje presin. Ndërsa do shikosh që Shqiptari është historikisht aty në vitë të parë, tregullimit të taracës, të derës, të riparimeve të vogla, të lyerjeve. Sigurisht që ka ardhur koha që Shqiptarit marri frymë, më thellë, dhe të gëzoj pak më tepër burimet natyrore të tij, sepse kur thua që këmësia dhe nështetësia i më shqiptare, beson se dhe ti ke të drejtë të shplodhësh ose 1% të jetës të jenë këto fitime të mëdhaje që sjellin këta të huaj që vinë ose investitorët. Donjërisht shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi të kisha në studio. Shpresoj të kem sërish kur të vini në Shqipëri, por padyshim teknologjia na mundson të kem gjithnjë në studion e Euronews edhe nëpërmjet Skype. Faleminderit shumë dhe ju uroj qëndrim të mbarë në Shqipëri dhe shijoni Shqipërinë. Unë ju falenderoj shumë që më ftoni dhe më besoni fjalën time në emisionin tuaj. Shumë faleminderit. Është kënaqësi dhe privilegj. Faleminderit. Faleminderit shumë. E vlerësoj të masë. Okay.